Yedikten zaten topuğun oranı kimiyiz? Gjithashtu sot I keni kry leximin. Ju shkoni faqa 68, fillojmë eksperimentin 6, përfitimet edhe ditë e ecimit. Atëherë mjetet që na duhen janë tri proza, plak vënës, butanol 1, butanol 2. Atë nuk I kemi. A mund ta imagjinoni se të cilë arrobit e ndronë gjyra? As kusht tjush? Në rregull, atëherë... Kjo nuk është hajgare, është realiteti shkollës tonë. Nuk më nëshme shkru pa kimek, nuk më nëshme lu futbol pa ta, e qysh më nëshme mësu kimi pa e pas mjetet e dura, është që sharatë.